Shqiptarët e Luginës të diskriminuar, thot deputeti Kosovar Nait Hasani. Dacic, ndërtimi i Fakultetit Ekonomik në Bujanovc, fal bashkëpunimit të qeverisë me Kombet e Bashkuara. Me ligjin e ri parashihet shpëtimi ndërmarrjeve të vogla. Mirë mbrëma të respektuar shikues, është ky televizioni Spektri, në vazhdim do të ndiqni edicionin informativ. Deputeti në Parlamentin e Kosovës, Nait Hasani, i cili njëherit është edhe kryesues i Komisionit për Arsim, Shkencë, Teknologji, Kultur, Rini dhe Sport, ka thënë se shqiptarët e Luginës janë të diskriminuar dhe se do të kërkohet reciprocitet me pozitën e serbëve në Kosovë. Këto komente Hasani i bëri pas takimit të zhvilluar me kryetarin e komunës Bujanovcit, Nagip Arifin. Në ditën e ditë të qëndrimit në Lugin për fajtësusit e Komisionit Parlamentar për Arsim, Shkencë, Teknologji, Kultur, Rini dhe Sport, pranë Parlamentit të Kosovës të kryesuar nga deputeti Nait Hasani, kanë takuar edhe kryetarin e komunës o Bujanovcit Nagip Arifin. Pas takimit, deputeti Hasani tha se është evidente se shqiptarët e Luginës janë të diskriminuar, ndërsa dhe të kërkuat reciprocitet me pozitën e serbëve në Kosovë. Biseduam për brengat të cilët i kanë shqiptarët në Luginën e Preshevës, sa i përket arsimit, e njoftuam deputetin për këto probleme, njoftuam për situatën politike, por edhe për zhvillimin ekonomik. Besoj se deputeti Hasani së bashku me delegacionin kam pranuar kërkesat tona sa i përket ndihmës të cilën duhet na jep Kosova sa i përket çështjes të arsimit. Por e falenderova gjithashtu për kontributin të cilën ka bërë Kosova deri më tash për Luginën e Preshevës, sepse shumica e të rinjëve shqiptarë studiojnë në Universitetin Hasan Prishtina në Prishtinë, po edhe universitete tjera. Dhe kjo është një ndihmë e madhe për shqiptarët e Luginës Preshevës. Shpresoj se këtë ndihmë do të kemi edhe më të tjerë. Unë e falenderoj shumë kryetarin e Komisionit Parlamentar zotin Hasanin që ka vendos të bëjë një vizit Luginë Preshevës dhe kjo ka qenë një nder për shqiptarët e Luginës, por shpresoj se nuk do të jetë vizita e parë, pas e fundit. Ne në të ardhmen do të presim me delegacione tjera, por para se gjithash çështja e arsimit, e cila është një breg shumë e madhe për shqiptarët e Luginës së Preshevës. Dhim për herë të parë delegacion drejt për drejt zyrtar shtetëror i Kosovës në Serbi dhe në komunë Bujanovcit, në Luginë Preshevës. Djekim pas vizita edhe në këshillin kombëtar, kemi pas edhe në Preshevë, në përshkolla, kemi pa brengët, kemi pa hallet, kemi pa atë gjendit cilin e kanë atë munges librave, kemi pa edhe vërgosin e librave që e kanë në bërë, tabetarës, policia sërbe e ka marë. Është një gjë shumë e rëndë që në shekullin 21 të konfiskohet libri abetarje, ku ne kemi kalu këto faza në mesjet, shekullin 19, prandaj neve na intereson gjendja në arsim dhe këtë gjendje e kuptuam nga kryetari, mungesën e librave, mungesën e literaturës, mungesën e shumë gjëneve cilët i duhet që kjo këtë vendbanim i populluar me shekuj shqiptar, autokton këtu ta ketë mundësim e shkollimit, edukimit, arsimimit dhe zhvillimit ekonomik. Ne në Kuvendin e Kosovës do të ngritim këto çështje që t'ju dalim në ndihmë bashkë edhe me shtetin shqiptar, Shqipërinë do të bëjmë përpjekje që abetarjet dhe librat cilët ne ju japim nxënësve falas nga klasa e parë deri në klasën e 9 në raport me sistemin e arsimit atje që e kemi dhe këtu nga klasa e parë deri në klasën e 8 do t'ju dalim në ndihmë me libra në edukimin, arsimin shqip
shqiptarëve në lugin të Prishtinës. Pas takimit me Arifin, zyrtarët nga Kosova vizituan edhe shkollën fillore Muarrem Kadriu në Tërnoc dhe shkollën e mesme së Zaiso Roi në Bujanot. Qëndrimi i tyre në lugin ka përfunduar me vizitën në komunën e Medvegjës. Zëvendës kryeministri serb Ivica Dačić, i cili njëherit është edhe ministër i punëve të jashtme, ka thënë se ndërtimi i godinës së Fakultetit të Suboticës në Bujanovc po bëhet fal bashkëpunimit me zyrën e kombeve të bashkuara për projekte. Fal këtij bashkëpunimi po punohet edhe për rregullimin e tri vendkalimeve kufitare me Kosovën, si dhe në realizimin e programit të përkrahjes në punësimin e grupeve të marginalizuara, ka thënë Ivica Dačić. Kalojmë në një temë tjetër. Në Serbi është duke u përgatitur plotësimi dhe ndryshimi i ligjit për rekonstruimin financiar të ndërmarrjeve të vogla. Me këto ndryshime, parashihet që në vend të bllokimit të llogarive nga ana e kredituesve, e që në të shumtën e rasteve kanë çuar në likuidimin e ndërmarrjeve, të mundsohet borxhelinjëve riprogramimi i borxheve deri në 60 këste. Kurse, si ndërmjetësues në këto procedura është parapar të jetë Oda Ekonomike e Serbisë. Ndërmarrjet e vogla të cilat janë futur në probleme financiare dhe që i kanë llogaritë bllokuara, do të mund të bëjnë marrëveshje me kreditorët rreth mënyrës së kthimit të borxheve, kështu që do t'ia lehtësojnë vetes ngarkesat për të vazhduar punën normalisht. Ndërmjetësues në këto biseda dhe të jetë Oda Ekonomike e Serbisë, ndërsa procedurën për rekonstruimin financiar në bazë të marveshjes dhe të mund të iniciojnë si borxhliu ashtu edhe kredituesi. Kjo është njëra nga masat për të ndihmuar ekonomisë jo likuidive, e cila hinë dhe ndryshime dhe plotësimet e ligjit për rekonstruimin financiar me marveshje. Edhe për kundër faktit se rreth 85% të kompanive të biznesit përbëjnë ndërmarrjet e vogla, me më së shumti deri në 90 të punësuar, ata deri më tash nuk kanë pasë kujt i drejtohen në rastet me problemet financiare dhe mënyrës së sanimit të borxheve. Në Ministrinë e Ekonomisë thonë se tani për herë të parë do të jepë mundësinë ndërmarrjeve të vogla të qasen masave të konsolidimit legal financiar. Këto ndërmarrje të vogla kanë qenë në situatë të tillë që askush nuk i ka vlerësuar, andaj është dashur që disi të gjenden vetë në shumicën e rasteve, të mirren vesh me ata të cilët u kanë borxh, kurse përfundimi më i shpesht ka qenë likuidimi i ndërmarrjes. Oda Ekonomike e Serbisë do të jetë ndërmjetësues institucional e cila do të organizoj procedurën nga se ndërmarrjet e vogla nuk kanë aq të lehtë të kontaktojnë bankat, fondin për zhvillim, agjensionin për sigurimin e depozitit dhe furnizuesit. Ndërmarrësi i cili nënshkruan marrëveshjet për rekonstruimin financiar kanë të drejtë që t'i drejtohet administratës tatimore me kërkesë për riprogramimin e borxhit, i cili mund të shuhet deri në 60 këste. Në një bisedë për gazetën Zvicra në Njoj Cyrhe Zajtung, kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić ka folur edhe për Kosovën. Siç njofton BNLTD, transmeton koa.net, Vučić lidhur me të ka përkujtuar se ka filluar dialogu se Serbia sipas tij ka bërë shumë kompromise me të cilat popullata e Serbisë nuk është gjithmonë e kënaqur, se to janë bërë në mënyrën më të mirë që të sigurohet jeta dhe garancia serbëve në Kosovë dhe që Serbisë të mundsohet rruga për në Bashkimin Evropian. Megjithatë, nuk jemi të gatshëm të njohim Kosovën si shtet të pavarur. Shpresoj se Brukseli nuk pret koncesione më nga Serbia, ka theksuar Vučić. Ai ka shtuar se nuk mendon se Kosova de facto është e pavarur. Marrëdhëniet serbo-shqiptare janë më shumë rëndësi për Ballkanin Perëndimor, por se ato nuk janë problemi më i madh i rajonit, ka thënë Vučić. Dita për deklarimin e liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës nuk është e largët, ka thënë të martën në Prishtinë komisioneri për migrim, çështjet e brendshme dhe shtetësi i Bashkimit Evropian, Dimitris Avramopoulos. Sipas tij, megjithatë Kosova duhet të shënojë disa përparime të ndjeshme në luftimin e korrupsionit dhe migrimit të paligjshëm,
para se të marrë datën e liberalizimit. Këto komente, komisioneri Bashkimit Evropian i ka bërë pas një takimit të përbashkët që zhvilloi me ministrin e punëve të brendshme në qeverinë e Kosovës, Skënder Hyseni, dhe atë integrimeve evropiane, Besim Çollaku. Vetëm me rezultatet të vërteta në luftimin e korrupsionit të lartë dhe parandalimin e krizëve aktuale të migrimit, do të munduam që vetë të afrojmë kësaj çështje dhe të ndihmoj qytetarëve të Kosovës që të udhtojnë pa viza, është shprehur Avramopoulos. Kryetari Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, Ann Brasser, ka deklaruar se ende nuk është bërë kërkesa për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Brasser, e cila gjendet për një vizitë në Beograd, njoftoi mediat serbe, është përgjigjur kështu duke folur për shanset që Kosova si bjet të bëhet antare e Këshillit të Evropës. Lideri i LSDM, Zoran Zaev, tregon për emisionin Shqip në Top Channel përgjimet e politikanëve të lartë shqiptar të Tiranës dhe Shkupit. Për herë të parë, Zoran Zaev, lideri i opozitës maqedonase në emisionin Shqip në Top Channel, rrëfeu për bisedat e përgjuara për dialogjet e regjistruara mes ministrave Maqedonas dhe homologëve të tyre në Shqipëri dhe Kosovë. Së pari ministrat tanë kanë biseduar me homologët të Kosovës dhe Shqipërisë. Udhëheqësit e partive shqiptare këtu në Maqedoni kanë biseduar me zyrtarë të lartë dhe ministra, njerëz me ndikim në Tiranë dhe Prishtinë. Por, nëse do të thosha se nuk ka materiale të tilla, nuk do të isha i sinqert, është prerë ndër të tjera. Zaev. Ministria e Transportit dhe Infrastrukturës e Republikës së Shqipërisë ka shpallur garën për dhënien me koncesion të rrugës së Kombit. Kjo nuk është hera e parë që ndodhë një gjë e tillë, pasi që edhe në qeverisjen Berisha, ish ministri Sokolov Dashi, bëri të njëjtën gjë, por procesi u bllokua pa shpjegime bindëse. Në fund të mandatit të tij të dytë, Berisha duket se e konsideroi si kundërproduktiv politikisht vendosjen e një tarife për kosovarët dhe banorët e rajoneve verilindore për të kaluar në këtë rrugë. Është vendosur në polici i dyshuar i kryesor për vrasjen e tre fesh që ndodhi të dielën në Prizren. Eshref Shemalari, që dyshohet se të dielën ka vrarë Ferdi Shishkon, Hakit Thaçin dhe Bilgin Ersojn, pas dy ditë arrestimi është dorëzuar në stacionin policor në Prishtinë. Lajmin për zërin e ka konfirmuar drejtori i policisë për rajonin e Prizrenit, Nezhmi Krasniqi. Ai ka thënë se Dorasi ka dorëzuar edhe një pistolet, me të cilën ka thënë se ka kryer vrasjen. Nën kolonel Krasniqi, duke i referuar deklarimit të parë të dyshuarit, tha se Shemallari ka thënë se vetëm ai e ka kryer vrasjen, ndërsa djali i tij nuk ka qelluar, por poshtë që ka qelluar në shoqërim me të. Respektuar shikues, pas parashikimit të motit, ne përmbyllim këtë edicion informativ, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe mirëmbëjtje.